Shfaqim në ekran tani dokumentin provën materiale 12387, është deklarat nga gazeta që quhet Shekulli. Nuk mendoj që mbrojtja Thaçi të ka treguar këtë, por ka një citim të tuaj në të, për të cilin duhet ju bëj pyetje. Dëshmitarët e tjerë janë pyetur lidhur me këtë. Ju po flisni me 14 gusht 1999 dhe në pjesën që na intereson neve thuhet: Clark tha se udhëheqësit e UÇK-s kanë mbështetur thirrjet e tyre që serbët të qëndrojnë në rajon. Nuk do të drejtoj gishtin tek UÇK-ja, udhëheqësi i tyre ka qenë shumë bashkëpunues me neve në nivele të larta, të tha gjenerali amerikan gazetarëve në shtabin në selinë e KFOR-it. Disa zyrtarë ndërkombëtar thanë se UÇK-ja ishte në origjinë të këtyre sulmeve kundër serbëve dhe se kanë dëbuar 170.000 serbë nga Kosova. Gjeneral, deklarata juaj që keni dhënë, si që raportohet tu, edhe këtu bëhet fjalë për mungesën e provave të spastrimit etnik nga ana e UÇK-s. Është kështu përgjigje, unë nuk kam prova apo dëshmi se UÇK ishte prapa kësaj dhe kam indikacione që provojnë të kundërtën. Pyetje në rregull, po kur thoni kjo, në përgjigjen tuaj e keni fjalën për spastrimin etnik? Përgjigje, po i referohem deklaratës ku përmendet se rreth 170.000 serb pretendohet të jenë dëbuar nga Kosova. Pyetje në pra komentet tuaja lidhur me udhëheqjen e UÇK-s kanë të bëjnë me këto 170.000 serb? Përgjigje saktë, që u larguan nga Kosova. Pyetje, pra pyetja ime është, pyetja që dua t'ju bëj, nuk kanë të bëjnë me dhunën në kuptimin e gjerë dhe të shpërndarë dhe djegjet e shtëpive dhe kështu me radhë në verë të 99-ës në Kosovë. Dua të përqendrohem vetëm në mënyrën se si UÇK-ja ka shënjestruar për arrestime dhe mbajtjen e ndalim persona të caktuar. Artikulli tani mund të hiqet nga ekrani, gjeneral. Ju përmendet se si rrallë herë keni marrë pjesë në takimet e Këshillit të Përbashkët për Zbatim. A e dini nëse kishte shqetësime që janë apo janë diskutuar shqetësime në këto mbledhje lidhur me arrestimet e bëra dhe mbajtjet në ndalim të bëra nga UÇK-ja? Përgjigje, nuk më kujtohet. Pyetja, e dini nëse UÇK-ja ka ardhur në KFOR për të raportuar ndonjë krim të kryer nga pjesëtarët e saj për të bërë hetime? Përgjigje, nuk më kujtohet. Pyetje, të paktën derisa aparati i policisë së UNMIK-ut u vendos aty, KFOR-i ishte i përgatitur të bënte hetime dhe për të hetuar krime të tilla, apo jo? Është kështu? Përgjigje, kështu. Pyetje, tani do të kaloj tek vizita juaj në gusht 1999 në Kosovë dhe për këtë, të nderuar gjykatës, do të kërkoj të kalojmë në seancë private, pasi disa dokumente janë të përfshirë mbulohen nga kufizimet e rregullës 107. Gjykatësi, kalojmë në seancë private.